Finalizohet pas një pune hetimore disamujore nga seksioni për hetimin e krimeve ekonomike financiare në bashkëpunim me prokurorinë, operacioni policor i koduar Medicine. Arrestohen katër administratorë farmacie dhe procedohet një tjetër pasi tregtonin në farmacitë e tyre ilaçe të kontrabanduara. Në subjektet dhe në banesat e tyre u gjetën dhe u sekuestruan ilaçe të kontrabanduara me vlerë rreth 800.000 lekë. Si rezultat i hetimeve proaktive të ndjekura për disa muaj në kuadër të operacionit Medicine me objektiv goditjen e kontrabandës së mallrave, u arrestuan në flagrancë shtetasit SHY, 65 vjeç, AG, 59 vjeçe, PB, 36 vjeçe dhe TP, 35 vjeçe. Gjithashtu nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasen TA, 53 vjeçe. Nga kontrollet e kryera në farmacitë që administronin këta shtetas, si dhe në banesat e tyre u gjetën ilaçe pa pullën fiskale nga Agjencia Kombëtare e Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore, me vlerë rreth 800.000 lekë. Materialet procedurale iu referuan Prokurorisë pranë Gjykatës së Shkallës së Parë të Juridiksionit të Përgjithshëm Fier për veprime të mëtejshme.